protesta, pas suksesit historik nisi në terenin e stadiumit të Strukës, kurse vazhdoj me fishek zjare deri natën në vonë. Tifozët e Strukës mbase ishin më të kënaqur. Neve jemi shumë të lumtur si qytetar të vendit, na ka bërë krenar të gjithë qytetarve, duhet të krenohesh kur e përmend emrin Struga, dhe më thëmë se janë prej Struge, jemi pa dyshim kampionët e vendit. Sigurisht, për ne, për gjithë qytetin, për gjithë qytetarët e Strugës është një nderë dhe privilegj shumë i madh që pas shumë e shumë vitesh, tashmë edhe në qytetin e Strugës, si ekipa e Strugës do të shpallet kampion këtë vit edhe normalisht jemi të lumtur. 8 vite pas themelimit, kurse vetëm 4 vite garimin e ligën e parë të futbollit në Maqedoninë e Veriut, Struga Trimlum fitoi titullin e parë historik, kampioni Republikës së Maqedonisë së Veriut në futboll. Ne jemi sot shumë të lumtur, gjithsesi nuk e lë pa përmendur sepse jemi Buz Liçenit dhe Buz Liçeni dje edhe një ekip shqiptare e cila u fut në kategorinë e parë dhe ne jemi shumë të lumtur që ato i kemi për krah. Duhem t'i tregojmë edhe ekipeve tjera sepse edhe në provincet mund të bëhet futboll. Struga Trimlum është skuadër e re e themeluar në vitin 2015, sezonin 2022-2023, e nisi në mënyrë të jashtëzakonshme trajneri Sergjan Zaharieski për ta përmbyllur me plot sukses shpëtim duro. Jo vetëm sukses historik, se historia mbetet, por dhe rast unik. Një skuadër që ka 3 vjet që është në ligën e parë, 8 vjet si klub i krijuar, të arritë fitoj titullin kampion nga e skuadrave me tradit dhe me buqet konsiderushëm si Shkëndia apo Shkupi, është i merit e pa diskutushme për këtë skuadrë. Kati në të gjithë gjirot e këti kampionati, Struganët kanë qenë lider të rënditjes në tabel dhe titulli kampionit është mëse i merituar. Normal që kemi emocionet të gjithë pasi një klub si Struga që është një klub i ri, të fitoj titullin e kampionit është diçka jashtëzakonshme dhe jemi të gjithë të lumtur dhe shumë të gëzuar. Por jo vetëm kaq. Struga Trimlum më 20 maj luan edhe në finalen e Kupës së Maqedonisë së Veriut përballë Makedonia Gjorgje Petrov, me një fitore eventuale do të bënte Struganët me titull të dyfishtë.